Në muaj në shkurt përveç akt akuzës kundër Salem Mustafës, e cila me vonu konfirmua nga Prokuroria Specializuar në Hagë, kështë ngritur edhe një tjetër akt, akt akuzës, por për të cilin edhe pas 10 muajsh nuk dihet ndaj kujt ishte ngritur nësë është konfirmuar ajo aktakuz apo ishte rëzuar. Nga dhomat e specializuara, kanë lën të hapur mundësi në konfirmimit të saj duke përmendur regulat që një aktakuzë mund të mbetet sekrete. Këtë thonë dhe organizatat që monitorojnë sistemin e drejtësisë në Kosovë. Ky është një oftimi për caktimin e gjyqtarit të procedurës para prake për një aktatus të ngritur në muajnë shkurt nga dhomat e specializuara. Në këtë muaj, zyre prokurorit të specializuar ngriti dy atë njëra prej të cilave më vonu konfirmua e që ishte ndaj Salim Mustafës. Por për atë akuzën e dy të shkurtit, edhe më shumë se 10 muaj pas, nuk dihet se ndaj kujt ishte ngritur nësë është konfirmuar, rëzuar apo holësi të tjera. Se në shkurt janë ngritur, dy atë e ka konfirmuar edhe prokuroria në një përgjigje për e kën, por pa dashur të japë më shumë holësi. Në përgjigjën e tyre, Prokuroria e Specializuar ka publikuar komunikatën e muajt shkurt duke nënvizuar fjallën aktakuza, e cila ishte shkruar në shumës. Kurse nga gjyklata speciale, kanë lënë të hapur mundësin që aktakuzat të jetë e konfirmuar, por e cila nuk është bërë publike. Në qoftë se dhe derisa një akt të bëhet publike, ajo mbetet konfidenciale se bashku me procedurat në lidhje me rishikimin e saj. Regulat 88 parashikon që gjyqtari procedurës para prake mund të orderoj mosë zbulimin e përkoshëm të një akt akuzët të konfirmuar për asyje sigurie ose për të shmangur ndërprerit në procedurë. Se gjykata mund ta kjetë konfirmuar aktakuzën, e thot e hatë miftaren nga Institutit Kosovës për Drejtësi, por a i përmend edhe disa opcionet tjera. Gjyshtori procedurës para prake ka mundësi që këtë aktakuz e ka konfirmuar, si kur se ka mundësi që nëse mendon që aktakuzëa është e mangët, ta të kthejmë mbravët e këtë. Kru prokurori për plotësim. Sigurisht që ka dhe mundësi që të rrezohet, por nëse kemi, domethënë, hudhjet e të akta akuzës atëherë gjyqtare ka për obligim të informojë të gjithë personat të cilët kanë qenë subjekt i akta akuzës lidhur me hudhjen e të njëjtës. Por a mund të ketë ndikuar fokusi i prokurorisë në Hag në rastin e klerëve të uçk që akta akuza e shkurtit të mbetet nën hije? ka një numër të madh të prokurorëve, ka një numër të madh të gjyqtarëve, që nuk kupton që çdo rast është individual dhe nuk interferon, do të thonë, rastet e tjera. Por të konfirmim ose jo të kësaj atë akuze, gjyçtari procedurës para prake ka pasur kohë 6 muaj.